Surja e Tin Fiku, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Për Fikun dhe Ullirin, për malin e Sinajit, dhe për këtë qytet të sigurt Mekën, në të vërtet ne e krijuam njeriu në trajtën më të përkryer, pastaj e quam atë kur nuk beson në gjendjen më të ulët. Përveç atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ata do të kenë shpërblime të pandërprera. Atëherë, çfarë të shtynë ty o njeri që ta mohosh ditën e kiametit? A nuk është Allahu gjykatësi më i drejtë?